Xi Jinping vjen vizitën dhe qëndrimin e tij në Shtetet e Bashkuara në takim me pas liderëve botëror dhe me liderët e teknologjisë mes tyre Elon Musk, por ajo që u përfol gjatë ishte takimi me presidentin amerikan Joe Biden. Vendi I takimit dhe mesazhet që u përcollën përmes përzgjedhjes së tij, por edhe konferenca e përbashkët e dy liderëve të dy superfuqive ekonomike, Kinës dhe Amerikës. Me Keda Kostrecin, gazetare në zërit e Amerikës, flasim sot për rëndësinë e kësaj vizite. Keda, të përshëndes, faleminderit për kohën. Përshëndetje dhe njësa faleminderit juve. Keda, së pari vila Filoli në Kaliforni, një shtëpi e famshme, pasi aty është gjëruar në vitet e 10 telenovela e famshme Dinastia. Të të pyes, është zgjedhje rastësore apo ky takim mes Xi Jinping dhe Joe Biden pikërisht aty përcjell një mesazh ndoshta siç skenari I filmit Dinastia përcjellte. Dy familje të mëdha që përplasen me njëra tjetrën, dy lider të dy superfuqive globale që përplasen me njëri tjetrin. Nuk di nëse kjo ka pasur lidhje me dinastin, por ajo që është e sigurt është ajo që kanë thënë zyrtarët amerikanë që përpara që zgjedhja e kësaj vile dhe I këtij ambienti ishte bërë me kujdes pikrisht për t'u dhënë mundësi udhëheqësve që të flisnin në disa ambiente të ndryshme, duke pasur parasysh stilin georgian të kësaj vile, duke pasur parasysh madhështinë e saj dhe historinë e saj. Edhe kjo mund kuptohet edhe nga mënyra se si ishin ndarë bisedat mes tyre, që patën bisedë me palët, me ndihmësit e tyre më të afërt në një sallë të madhe. Ata patën mundësi presidentët të ecin në kopshtin e vilës Filoli, aty patën dhe një drek. Kështu që ishte një zgjedhje simbolike për të krijuar një atmosferë, do të thoja, që ndihmon në komunikimin dhe pikrisht rivendosja e komunikimeve ishte një nga arsyet kryesore të këtij takimi dhe qëllimet kryesore të këtij takimi, duke pasur parasysh se pritshmëritë për arritje të tjera madhore politike ishte modeste. Kështu që në funksion të kësaj, kjo zgjedhje mendoj se ishte një zgjedhje e duhur të paktën sipas zyrtarëve të shtëpisë parë. E kuptoj. Xi Jinping dhe Joe Biden edhe në konferencën e përbashkët përshtyp megjithatë theksen e vendosën tek gjërat që I ndajnë Kinën dhe Amerikën dhe gjërat që I bashkojnë. Ishin më të shumta ndasit, edhe pse u munduan të dy liderët të thonë se bota është shumë e madhe dhe ka vend për të dyja bashkë. Po, është e vërtet, dhe si që thash, me qënëse nuk pritej ndonjë arritje madhore, vetë vendosja, rivendosja e linjave të komunikimit ishte arritje më e madhe mes këtyre dy vendeve që janë superfuqit e botës. Dhe në këtë pikë të dy presidentët bien dakord, sepse ky komunikim që në fakt ishte thyer më herët për disa arsye, është I nevojshëm jo vetëm në sferën ekonomike që kanë qenë gjithmonë konkurenca mes Shteteve të Bashkuara dhe Kinës, po sidomos në sferën e sigurisë globale dhe në këtë kuptim rivendosja e komunikimit ushtarak që ishte ndërprer për një vit, duhet kujtojmë që kjo ndodhi kur Nancy Pelosi në atë kohë kryetarja dhomës përfaqësuese vizitoi Tajvanin dhe Kina në atë kohë ndërpreu komunikimin ushtarak. Ky komunikim po rivendoset dhe ky është I rëndësishëm që të mos krijohen keq kuptime dhe të mos krijohen kriza sigurie duke pasur parasysh fuqinë e të dyja vendeve në botë. Biden edhe në pranitë homologut të tij Keda e cilësoi Xi Jinping një diktator. Ishte një gafë, ishte një shprehje e nxituar, apo duhej thënë edhe aty, edhe në sy, si është vlerësuar nga politika apo edhe nga ekspert në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Pavarësisht nga zgjedhja e fjalës presidentit dhe nuk di them nëse ishte gafë, nuk është se ka pasur ndonjë reagim madhor për këtë, mendimet ose qëndrimet e Shteteve të Bashkuara ndaj Kinës, për sa I takon demokracisë, nuk kanë ndryshuar. Shtetet e Bashkuara e kanë bërë të qartë që ideologjitë e dy vendeve do të jenë gjithmonë larg të paktën si duket situata sot. Edhe para takimit zyrtarët e kanë thënë që gjendja të drejtave të njerëzit është e vështirë, demokracia në Kinë është dobësuar dhe sigurisht zgjedhja e kësaj fjale mund të ketë bëjë edhe me faktin se Xi Jinping, presidenti kinez, si kryetar I Partisë Komuniste të Kinës, ka akumuluar edhe më shumë pushtet vitin e fundit, duke pasur parasysh edhe faktin që ka përjashtuar disa nga personat që mund të shiheshin si rival dhe e ka fuqizuar veten më shumë, e ka vënë veten në atë pozitë që
të mos ketë lëkundje, si thuash, ndaj pozicionit të tij në kryet Kinës. Megjithatë prekosh Kina ka bërë thirrje për një rend të ri botëror, madje edhe në takimin e fundit me presidentin rus Vladimir Putin, u përmend ky mesazh. Edhe vetë Biden ka theksuar se bota ka nevojë për një rend të ri, sepse ky aktuali e ka kryer misionin e tij. Është diskutuar një gjë e tillë edhe në takim? Nuk besoj që është diskutuar deri në këtë pikë, të paktën nga ajo që ka dalë publikisht. Dhe megjithëse ata mund të kenë thënë të njëjtën shprehje, nuk besoj që presidenti Biden e ka fjalën për të njëjtin rend botëror që ka fjalën edhe presidenti kinez Xi Jinping. Që Kina është munduar që ta fuqizojë pozitën e vetë dhe ndikimin e vetë në vende të tjera në gjithë botën, është e qartë si nga ana ekonomike, ku Kina po jep shumë investime përmes nismës një brez një rrugë, dhe siç e dini kjo ka arritur deri në Afrikë, po e po, nuk diskutohet, por deri në Evropë edhe deri në Ballkan, pra kjo është e padiskutueshme që Kina po e bën këtë përpjekje për ndikim në sferën botërore. Dhe ashtu si që përmëndët ju në takimin me presidenti Putin, ishte si thuash një përpjekje për të rikujtuar botës perëndimore se këto dy fuqit të tjera, Rusia dhe Kina, mund bashkëpunojnë kundër perëndimit, duke pasur parasysh rivalitetin mes këtyre ideologjive të ndryshme. Ndërsa për presidentin Biden, rendi botëror mund të ketë bëjë sigurisht me aleancën e demokracive nga njëra anë, por nuk mund të mos vihet re edhe përpjekjet që kanë bërë Shtetet Bashkuara dhe Shtëpia e Bardhë për të forcuar aleancat me partnerët në Azi, duke pasur parasysh rëndësinë që po merr ky rajon nga ana ekonomike dhe nga aspekte të tjera, Denisa. Dakor, dhe këta dua ta mbyll edhe me ndoshta me pak humor, meqense sa herë ka takime të nivelit të lartë kinë SBR, i kthehet në vëmendje ajo që njihet edhe si diplomacia e pandave. Pandat gjithnjë kanë qenë një urlise mes popullit kinez dhe amerikan, është përmendur edhe në vizitën e kësaj here. Ka një simbolik apo jo? Po, ka një simbolik, derisa ishte aq lajm i madh, dhe në fakt kjo është një çështje shumë emocionale, sepse fëmijët e Washingtonit ose të gjithë vendit kanë shumë dëshirë kur i shikojnë pandat në kopshtin zoologjik. Kështu që si thua, kishte një lehtësim kur u dëgjua që pandat do të rikthehen, ashtu siç kishte një farë trishtimi ose keqardhje kur u tha që pandat do të largoheshin nga Shtetet e Bashkuara, duke pasur parasysh sa të dashura janë ato si kafsh të kopshtit zoologjik. Kështu që humor pa humor, në të vërtetë ekziston ajo diplomacia e pandave, siç duket edhe nga vendimi i fundit për t'i kthyer ato. Dakord, një vizitë jo pak e rëndësishme ajo e presidentit kinez, e cila edhe vijon në fakt me sipërmarrës, ne e përmendëm që në nisje. Keda Kostreci, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ju falenderoj juve.